Ajë sëmë bëra me sa prapë edhe më një video. Nëse dhe në me pa ma shumë video, si që kemë sërë me bë like, share, subscribe, edhe tonat mira. Po, edhe follow në Instagram nëse nuk ma keni bëj. Instagram e në koma demi kneja dhe son të ku jena që tu jena me Bajvin. Unë e tash jem nalë Bajvi është poshtë. Ej, what's up Bajv? Bajv më kompetir, jo bim. Sot jena të lujt parkur. Êshtë një mo pe parkurit që iden nuk ja kom se qa kena me bo që tu. Po veç ashtu e do landova pa me nu heq fort fuqishëm kështu. Ik posht, ik posht, ik posht. Dek mërmo. Dhe në me mështi. O, fort try harderi, ej, as me grusht as në peshti. Au. Unë kalzona maj menë që mëse ti hi para te. Okej, a mësë në pokësesh në para te. Prit, hop, hop, hop. Hop, hop. Jena të lu parkur për momentin. Masi ju ka pëlqy. What? Masi ju ka pëlqy. Masi ju ka pëlqy epizoda e f... Jo, nësa jo. Masi ju ka pëlqy. Mbas. Masi ju ka pëlqy. Aaaa, majmuni, gorila, shimponza. Masi ju ka pëlqy epizoda e kalume. Pajkur kështë të tanë. Pajkur. Ka duhet ashtu. Aha, ka duhet këtu. Oh, mua taj. Ka duhet rrash atë ka duhet. Prit, të Tarzan. Mës shty. He? E pëse, pëse ka në app levitation? A, që në app. Së pëbëj ka me majtë, që të rëllën? Biv, këtë umë ropa, bajv. O, rrash mirë. Biv. Sa, qëka u bo? Pa të ti duhem i me kënë për muqu kjo. Bambe? Po, që së në pëqohet, hajde knejna. Në bo të pa. Jo, të pëhec knej. Nuk moj. Qësh në mun? Këm ra në birë. O, nuk kom aso u pi. Qa, jam të bo majnë. Pret. Ski nevoj me bo të lebert. Jam të bo majnë. Far majnë i më shkaj të fojnë. Për nuk i merë blokat, ku jema? Pret. Veç më së shty? Shurka zidi. Po, he, dula. Që unë shtu bo në majnë, po më shka dhe, aty së rruga. Që që ndena dhe atë. Hajde e s'drajt. Drajt, hin shtu mranda. Qabone, Adam. Që ti qabone, aje mirë. Bajvi. Që ka kom bo majnë, basë për me dojnë. Kjo nuk është bivi, është bajvi, së mbira. Që ka bo në majnë shtu për në ardhë. Ua, fajmë derit shumë, më ken një mu. Këtë mra pa për më këthen. Nuk është fair. Ka keme? Tash prap duesh më këthy mra pa. Kom shkulla ma ljarë këtash. Këtheu. Domi me krysë të bashku. A peshe teamwork is excellence këtu. Këko ka portal. A je loja portal. Të pë, s'po boj ka të pë, bro. Deka. Ajde, biv, pështom! Këtë ka dolli se ku marrë checkpointet dhe kam barjera qëto invisible që pëjen. Qëto barjera të këshia që i paska shqit. Ku ke checkpointin këtu, pëse se kom po checkpointin, djam kena met që tu si... Qëre zidin? Qëre zidin? Ajde. Zidin, YW. Ajde. Që checkpointin? Miro, fajm diret shumë që më ke pshua dhe njëherë. Shkel që po dek. Se ki prek checkpointin, që ka e ki? Ku? A, që ku ka kon? He, tash miro. Edhe qëto e ki një? Qëto e kom prek? Veç pëse së nuk ma ka nje, nuk pe di. Ndoshta si ki prej kërrand, ku me dit. Prej që tu kështu. O, easy ko ka kja. Që kjo ko ka easy, sambera. Sambera, veç pak. Fokus. Mira. Hehe, ken ardh, bakër! Bakër vlovi jam! Mas shty! Pani na kish vyt këtu. Tri urt! Veç far zoni, klak. E mura checkpointin. Checkpointin e mura. Aaa, që tu ka bëj jailbird këtë bakre. Pritëm do këtë kër pështyp ti në checkpoint. Mas teje kër pështyp ju në mës... Ku kom ro? Ik majmun. A slime shto apëm do këtë? Po. Mos e mbaj space-in. Veç pa, ku ke slime-i se? Kërkësan bit slime-in. Që ishtu në fund është? Që? Po ba, e pash. Mobe, mos ja prish mopën, ka në gjyç kanë me të shti këta. Veç e je e tu ja prish mopën. Ajde këtëjna. Adem parkuristi. O, një me pse zlujune që shtu për parkur, veç pak 95 fiovi. Tash mu ime po ma shumë sene.
Oh, në Trident. Kshërë, Adam, kshërë. Op, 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 ton këto. Hin noi. What the hell? Edhe? Bënim të goldi. Po të bëjmë jam, s'pëm pëse... Mbaj e right click. Mo e no, një me a? Qështë të nice, bën hold nice. Qa është? O bet. Pak ma nice bën. Bën mbi, mbi qatë. Mu prish! Tu prish? Po! Po sënë! Pse? E ku marru në checkpointin, e ka bo clear inventory. Au, bo bre. Opa, prit se këthena unë ropa. O bet me ta shduk. Qe mera? A të shduk? Jo pa, u, e gliqirote këjt asha brud. O, idiot. E gliqirote këjt. Qe qka po bëhet? Fluturo mërdoj. E? Hajde, a, dhe e mi. A, dhe e mi. A, mu shduk prap! Nuk e prejka, nuk e prejka. Meri 2-3 copa. A, jo, së mundër 2-3 copa. Oh, qëfar sound efektave! Bravo. Ajde. Ajde, Adem. Prap mu shduk! As mund është me këtësua i asben. Nuk bën dek. Checkpointin ti si e të e prek jo, a? Ja. E qa nëse kësej... Qëtash dek, a e prej ka checkpointin. Si t'esh nuj, bënim të njallë të edhe përdore. Si t'esh nuj. Veç pak, që tu diku pëm prishet. Po da, si t'esh nuj... Aaaa, pa që si të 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 të! Pse pe po më shduke? Bënë vetën op e lë bënë teleport. Më me ditë qëfar glitchit, qëka ko ka kjo mob. Ta vroj vetën. Dalë prej serverë njërë. A dalë prej serverë. Dil, dil, dil një sekundë veç. Prejtë sëmbira, sëmbira, sëmbira. Zbën videoja me kon me glitcha. Që... Hop. Bravo. Ta shti. Hop. A, tash për më bërë. E kryte. Po, hajde tash ti. Veç pak, a e mura checkpointin. Tash të dhe më marrë lejtërën. A, jo, hajde qëto të qëke kusha. Ha, ha. Jump boost kam. Mbas. Huta jem na. Woo, po qërë. Me lejtëra. Tash dojmë e kësy. Hajde. Qëka që shkurt ma pa. Ku t'ka qit? A jo mirë se e po është një jamë në tukë me ndohet që t'ka qit kajtë në basë. A po ki qa mbusë? Po ama... A, okej. Qa është të bra? A është dësh me kësu ishtë të? What the? What? Tung nga dem. Shimi. Tung. A ma pa koka veç për një vetë mdo këta. Ajtë kryet i edhe t'ilpi serverit. Edhe koka e shkurt. Koka e shkurt. Ajtë t'ilpi serverit. U kry ma pa dem. Po, pe di. Kresoria 8 minuta u po videoja. Dil pe lojës. Hey, why you bullying me? Dil me pe lojës, fluturoj edhe. Qka shkurt video, Nik? Skotert, nosht. Dil pe lojës. Shmet, game mode. Po, bënëm game mode, bënë game mode spectate. Po, zmuj. Bënë me t'po. Po, vish bënëm up. Bënëm up, bro. Po, qysh me t'bo up? Du me t'shit në video. Po, nuk jo masune up. O, shko në të nës, në command prompt, shkuje up, biv. Oq pak, access. Për video del shit, nuk të shojnë unë e aty loading screen, ti e krynë. Put players. Ops. Ademi Knej. Bëa, vë, e, apo? Po. Game on, spectator. Hajde, Adem, unë e kryta. Ta shojim ty. As mu nuk po ma jep. Hajde, dil veç një sekund edhe hin. Veç të marrë lojtë. Why you bully me? E mora. Po në shpin dhe ki johut. Bombe? Në shpin. Qërë një tema, Adem? Mo, bre, vlave jam. Skotët, e kryin me ranësi. Ndjatë, johëtë. Skotët. Prit, se e gabova, Kate, e gabova. Asus tina në qatë ratë të mundit, e bona mes. A e ko me lajtërën, po? Me ftyrja i në. Mm!
Ka me thy dishka. Sambera, kur t'luni Minecraft, duni me lujt sa ma qet. Mës me bo dame. Mundësisht me pasin tastatur 2 të afer. Për me thy ju ato kryesoren. Po, nëse theni, pak të në theni që dytën. Dini këta, pede. Po, po që e ka tunelë, ma s'ko ka kry. A jo, ka kry. Shka pa del në tunel, pëse s'mu qelë mu tuneli? Prit. Bonëm tipi, bonëm tipi. Jo, s'kom një me anda asone, dërsh me hi atë, prit. Prit, game mod, jo krej atë, se survival. A prapën prune këneja? What? Ajde. Do t'me hi që atë në tunel. Prit. Kua qaj tunel? Mo bre! Vish drejte, sina. Pasha raptina. A, ko me lu menç ko me lu. Po t'pras edhe ty Adem qëto. Unë po bona game mode, këse, ooo, mrojten. E të bona, hec drejt në të fundit, mos ndalj, dush me hec drejt në të fundit, hec drejt, drejt, hec, pretum. Hino, ajo maj vorti së mbira, e tashti që tu hajde rehemi. Jo! Hajde rehemi më shtilti. Po thasht se të këshyrim qa ka qa s'ka që tu. O, po shej dërsa e qartë. Po shej dërsa qartë, bruda. Opa. Pra po më këthen të e lajtra. Nime, hajde të shofëm mapën se që shdo këtë sëmbira. Imot kejtëm. Ko ka kon një mapë e shkurta më shumë ekstreme lezeqme, bruda. A, shumë e shkurtka. Po, shumë e shkurta më ekstreme lezeqme. Qëto barjera ka duhet mi e qëto në qoshe që shpejën. Ka pritu me ndrejt që mapën. Këtë vani ko ka kon piramid. A. Këshur mi kom të haa. Farë pëtërimi përpërë. Kanë ganë najër. Je të ngojt najër. Të ngojt najër. Prit. A te hek e lajtërën. Qikër djenë tokë. O, nuk po mle me hek. O, dejnë sa baunë cilëna qështu. Kështu që sëmbira like, share, subscribe, follow një Instagram. Ademi i kënej i dua shumë sëmbira. Shime në për video tjera. Edhe, bye bye.